Rritën rastet me COVID-19 në Vlorë. Në 24 orët e shkuara ka rezultuar pozitiv me koronavirus në Vlorë 13 raste. Nga këto, 2 janë punonjës të bashkisë Vlorë, ndërsa 3 raste të tjera janë konfirmuar në lagjën 1 maj. Në raste të tjera të prekura me COVID-19 në Vlorë, rezulton të jetë edhe një sanitare në një bank, një ekonomist në një institucion privat, një edukatore në një kopë shtetror dhe 3 pensionist. Me sa duket COVID-19 po përhapet në institucionet publike, ku frekuentimi është edhe më i lartë, gjatë kësaj të mërkure pranë autoriteteve shëndetësore në Vlorë, ka patur raste të shtuara të personave të kontaktit me të infektuarit, të cilët kanë kërkuar realizimin e tamponit. Pranë televizionit 6+1 Vlora kanë mbritur disa ankesa nga këta qytetarë, të cilëve specialistët e shëndetësisë u kanë thënë se nuk është e nevojshme të bëjnë tamponin, por aq më tepër, u thonë se nuk ka tampone. Një situatë kjo as pak normale që qytetarëve në kulmin e pandemisë të thuar se nuk ka tampon, duke i detyruar që ndoshta të shkojnë tek privati. Pashtu një tjetër shqetësim është edhe dalja me vonese e përgjigjeve të tamponëve, ku qytetarët duhet të presin për 5 ose 7 ditë, duke vendosur në dyshim edhe përgjigjen nëse është negativ vërtet apo pozitiv, dhe për shkak të kohës së gjatë të rinjes së tamponit, ai mund të thahet dhe mund të mos e nxjerrë siç duhet rezultatin. Rriten rastet me COVID-19 në qytetin e Vlorës në 24 orët e fundit kanë rezultuar nga testimet e kryera të tjerë persona të cilët janë infektuar me koronavirus. Por personat e tjerë të kontaktit të këtyre personave të infektuar kanë kërkuar nga autoritetet shëndetësore për të kryer tamponët. Ndërkaq pranë televizionit 6+1 Vlora kanë mbritur disa shqetësime nga ana e qytetarëve, të cilëve u thuhet se nuk ka tampon dhe detyrohen që të mos bëjnë dot tamponin edhe pse mund të kenë patur raste të kontaktit të personave të infektuar. Janë drejtuar pranë autoritetit shëndetësor dhe personave përgjegjës që merren me realizimin dhe kryerjen e tamponëve, por fatkeqësisht po marrin përgjigje gjatë kësaj të mërkure që nuk ka tampon. Imagjino, në kulmin e situatës së COVID-19 në vendin tonë, të thuash nuk ka tampon.